Zik, zonja Maria Ibrahimi, nëna e Maradonës, nuk dolet me mua në studio, por ne do të shkojmë ne në Gjirokastër, në përmjet të gazetarit ton aty në Gjirokastër, korrespondenti Piro Nase, i cili ndodhet në shtëpin e Maria Ibrahimit dhe do të bëjmë një intervist live për të reguar dhe ajo momentet e fundit që ka pasur kontakte me djalin dhe të bëjt dhe ajo një thëirje, një mesaj live për të gjitha ta që kam par Maradona Ibrahimin, është të rëndësishme, kam shumë se një muaj që ai nuk kurohet dhe nuk dihet asgjë për fatin e ti. Të më japi një shenjë regjia nëse e kam kolegun tim në këto momente. Përshëndetje, përshëndetje Piro. Odeta, mirë mbrëma, jam në shtëpin e zonjës Marie Ibrahimi, e cila ndodhet në lagjen Puntori, në Gjirokastër, ndoqi, zonja Maria ndoqi insertin e transmituar nga Reportivia, në fakt është e përlotur nga jo çfarë përcolli gazetarja e emisionit Pa Gjurm, nuk ndalon dot nga lotët, pasi është shumë e prekur nga le të themi nga brendia e kronikës juve përcollët. Njëkohësisht ka shpresë shumë të madhe zonja Maria që tek Reportivi dhe tek emisioni Pa Gjurm, sidomos tek juve Odeta, për gjetjen e djalit të saj. Unë në fakt do të doja me lejnë tuaj të jepja fjallën zonjës Marie për atë që farë ka ndodhur gjatë kësaj kohë, gjatë kësaj periude prej orës, prej datës 1 gusht dhe deri ditë me sotme që shkon gati 1 muaj gjysmë pa asnjë lloj gjurme dhe pa asnjë lloj indicie nga personat të tjerë për gjetjen e djalit të saj Maradona Ibrahimi. Zonja Marie, çfarë, deri ku janë në këto momente, po flasim, deri ku janë momentet e kërkimit të djalit tuaj? Nuk u kam asnjë lajm të ri. Asnjë gjë s'kam nga djali që në data 1 gusht që më iku, që më largoj, më mori telefon nga Saranda, vetëm atje kam dëgjuar zërin. Më thonë fjalë, jo kemi parë në Sarandë, jo lipë në për turista. Gëvje për jashtë, tërë natën del jashtë, ditën flë. Janë gënjeshtra, janë të përteta njerës që kalojnë, që vinë nga Saranda, që venë për plazhe. Unë për vete nuk di asin që tjetër të re. Ju lutem shumë, më ndihmoni të më gjeni djalin. Si to që ta ketë fatin, si e edhe unë. Ju lutem o detës, të bëj një të mirë një urë në lumë për mua. Dhe e kam rritur është i së murë është me ilaqe. Unë e dhja që do vdiste një ditë i ri shumë, po jo kjo vdekje në rrugë. Të më vdes në shpitë pa këtër. Ma më vjen keq, kolegë, që nëna më ndonë më të keqen e mundshme, por të lutem, ta nisi me 1 gushtin, të na rrëfej çfarë ka ndodhur në 1 gusht, si u largu ai nga shtëpia, është e rëndësishme ta përshkrojmë dhe një herë atë ditë. Po, po, atëre, zonja Maria, Odeta kërkon nga juve përshkrimin e datës 1 gusht, momentin final ku juve u takuat për fundit me Maradona. Po, më nisi spitali për në Tiranë, në tek nën Tereza. Ishim shëror disa herë atje. Djali ka qenë se murë, si që komentuat edhe juve, nga mëshkrit me ujnë, mëshkrit me probleme nga droga. Dhe atë ditë nuk më ashtërgoj në spitali. Më tërkoj spitali që këte janë në Tiranë, tek spitali numër 1, tek nën Tereza, për të ashtërgoj si duket për shqecime nervore që kështë pësuar krizë. Djali pësoj krizë shumë të madhe, nuk mba e shumë. Edhe në ambulant me zi e kam bajtëm që e shpura. Nuk më bajti spitali. Më tha do marrë shila që në shtëpia, ku ta shpia unë, shtëpia të të sëmurë. Në zi e mbajta në ambulant, më tha shtri u ti, më tha shmua se unë dori në këmëri të të dera, të hapë të dera të i dhe shë në ambulant. Nuk e shtrone, pra herdhëm te ure lumit, në zbritja ambulanta erë te ure lumit, më tha djali, dojte të pi një kafe, tha dhe do vi. Pse e lashe dhe i ka, që se mora nga dora, o shë e jo shumë. Thash do vinte, kisha qandrë të rëndë shumë e roba, se thash do mashtronin e të kisha ndëresa të ndëroja.
do pi një kafe, mos më kërko, tha se do bi vetë. Ajo ishte, atë zërën e ti e kam këtu në veshë, këtë fundit. E më dhije madhe. Ju lutem shumë, mamani qërë të bëj këtë vete. Ta përcaktoj dhe njerë. Nësa më lejo që të ndërhy, po, po. Zonja Maria ka dhe një episod për të treguar se si e ka pritur, si e ka përcjell policia e Sarandës gjatë momenteve të para, të ditëve të para të humbjes birit të saj Maradona Ibrahimi. Do doja me lejnë tuaj të përcjell të këtë loj episodi, sepse kemi të bëjmë me një raport të cunguar mes zonjës Maria dhe nga anë tjetër policisë së shtetit, e cila si pas saj nuk është treguar disponibël madje, ka rëfyër tone shumë ofenduse ka shqisaj. Po më mirë, më sakt, leti për cilë i vetë, zonja Maria, si ka ndodhur momenti ju e keni kërkuar ndime anë e policisë? Kërkuva ndime, javën që shkoj, nuk e mbaj mend edhe ditën. Edhe ishte ai polici roje, atje, dezhuri qarë është ai, tek dera, në Sarandë. I thashtë, lutem shumë, kam arru nga Gjirokastra. Duhe, i thashtë, të bëj një takim me shefin e krimeve. Më tha mua shefi krimeve, tha kur të visa ai, të lutem shumë, ndënja, mirë, do t'a presi, thash, ndënja, prita një orë. Ka mundësi, thash, ta marrësh një telefon, do vi apo nuk do vi, të ti, thash, të ri apo të iki. Nuk e marrë telefon, më tha mua ai, do vi vetë, tha. Ndënja prapë, vajtë në dy orë, do mi këtë dhe fugoni, njëri s'ka në Sarandë, nuk njo njëri. Beta i bëra të Sarandën, e bëra si kur ishte furi bukës me shtëpinë. Të tretën eri thash, të lutem shumë, ore, i thash, kanë shpirë të ngushtë je, nuk e zëmër fare, ore, jam 72 vjeqe, grua plaka marrë nga Saranda, të lutem një ndim të kërkoj të marrësh në telefon të thuash, do vi apo jo, të lutem shumë, tha rria tje mu tha mua, kur të vija i tha, po sa do të presi, thash të vi, po vete dreka, do mi ki fugoni, nuk e di, të vi kur të doj, tha, dori, do ik, mu tha, aj, nuk kam që të bëj, thash, ty t'i derën buri freskusen edhe, kjo ishte. Ndënja, vajti ora 11:30, që nga ora 8, 11:30, atje nuk më zgjidhi problem. Më thosh, mos rrit e këtu në këmë, më thosh mua. Realisht, mua më vjen keq për këto situata që ndodhin në institucionet shqiptare, ne jemi transparent dhe shumë mirë do t'i themi të gjitha në këtë studio, pasi nuk është familjar i parë që shfaq shqetësim ndaj uniformave blu, e kuptoj drejt këtë situatë, por dua të pyesësh nënën kolegës, a i ka bërë një telefonat nga qyteti i Sarandës me nënën, në përmjet një personi tjetër. Pra ka dhënë shenja jete dhe është e vërtet që ato informacione që ka narë nga Saranda e verifikon pikërisht telefonata e ti. Ka bërë një telefonat nga Saranda. Ma sjaro këtë detaj, qëfar ka ndodhur? Atëre, Maradona ka kryer përmes një shëkuti një telefonat nga Saranda. Sjaro, Odeta kërkon sjarime rreth këti detaj që ka ndodhur. Pra, ka telefonat nga një kiosk në Sarandë? Nga një kiosk, ajo ishte e para, atë natë që iku. Merë në telefon edhe, i tha ti të lutem shumë, ka unë burë mamaja, i tha kërkoj maman, i tha. Edhe më mori në telefon, o, plakë guje, më tha mua, u të keqe nëna, unë kisha dale kërkoj, në për policia, në për rrugë, se kërkon të shiringa. Të keqe nëna, thash, erdi nëna, guje, më pasha, i thash, më mbiu telefoni. Të nesme që vajta unë në Sarandë që ta kërkoja, marra të numrin, jo, për para se të veja marra të numrin e telefonit e më ndimojnë këta djemët këtu të lokali. Mu se më pashikoni më djema, qa numër është kuj që më mori mua Maradona? Ma gjena të numrin e pjesa të djallin, ku shjeti, jam një qosë këta që shes gazeta, ku je në qëndër lartë, në këtë qëndër mo në Sarandë. Po kush mori atje, mori një djallë, sa dhe më thasaj që kërkoj maman më ka umbur mamaja. Ka që ishte, më nuk e t'i gjoha djallin, ajo më t'ingëllonë vesh, a i zëri tja o plakë kuje. Pra, kjo informacion të regon qarë që në një gusht, a ju largua nga Gjirokastra dhe ka udhëtuar drejtë Sarandës. Këtë gjë ka verifikuar dhe nëna, edhe pse është në mosh, ka rritur të lidhet me personin që ka pasur telefonin, ku djali saj ka kërkuar ndim, është lidhur me nënën e ti, ka bërë një telefonatë shkurtër, dhe më pas nuk dihet asë gjë për fatin e ti. Po e dëgjoni këtë histori të dashur miq, flitet për një 30 vjeçar me origjinë nga Gjirokastra, që ka humbur çdo kontakti me nënën e ti në një gusht, vetëm përpara një muaji dhe dyshohet se ka udhëtuar në një gusht, ditë që ka humbur kontaktet drejt qytetit të Sarandës.